Më në fund, fshati Rëmenjë në njësinë administrative Buçimas është duke u pajisur me ndriçimin LED. Pas shqetësimit të ngritur nga banorët lidhur me mungesën e ndriçimit prej vitesh, ka kompania përgjegjëse po punohet për mbulimin 100% të zonës. Alfons Oldashi, administratori njësisë administrative Buçimas, tregon detaje nga punimet. Punimet për ndriçimin LED në fshatin Rëmenjë kanë nisur prej disa ditësh, po punohet me ritme të shpejta. Deri tani ka përfunduar 30% e fshatit dhe po vazhdohet për të përfunduar 100% i gjithë rrugëve të fshatit. Njëkohësisht, pasi të mbaroj ndriçimin në fshatin Rëmenjë, do të vazhdohet në fshatrat e tjerë për rreth, si në Gështenjas, dhe në të gjitha ato pika ku akoma nuk ka ndërhyrë firma kontraktuale, ne i kemi bërë një inventar se ku mungojnë ndriçimi apo ku duhet dhe linja të reja, ndriçusa dhe çdo material tjetër. Sa po të përfundoj kjo që ka nisur, më pas do të vazhdoj dhe me këtë fazë tjetër. Aktualisht po punoj dhe për rrugën, përshtrimin e rrugës në fshatin Rëmenjë, ku po mbarohet dhe do të vazhdoj dhe në fshatrat e tjerë për rreth. Ndriçimi LED ka mbuluar fshatrat Guras, Baçallëk dhe Buçimas.